ta provoheshim më diçka të okay. fundit për të më thënë tani? Po. Jo, në, kishë një komunikim nga një pedagoge tjetër pak më tutje, nëse mund bashkohemi, nëse ka kohë. Ok. Ok. Vion kemi drejt për drejt me Universitetin e Tiranës, ku është kjo protestë të kompensojnë rrogat e komunikimit për median e ndjekim nga një prej pedagogëve. 80% që do rëndoj tek studentët. Që më mirë të mendoj atë se sa kjo që do të jetë një zgjidhje e përhershme më pas. Megjithatë pedagogët gjithmonë kanë edhe kur ka pasur greva të studentëve, dhe protestat e studentëve ne kemi mbështetur gjatë gjithë kohës. Ka qenë ndoshta në protest, në rrugë, mund të ketë qenë pjesëmarrje vogël, por janë mbështetur nga ne kemi mbështetur me vendim senati studentët. Kështu që janë nuk janë marrë mungesa, janë toleruar të gjitha, domethënë, gjithë pretendimet e tyre sa i takon pedagogëve dhe për më tepër e kemi zëvendësuar mësimin më pas, të shtuna, festa, kështu që kjo ka qenë mbështetja jonë brenda mundësive. Ne keni menduar si do t'i zëvendësoni ditët në vijim? Patjetër, patjetër. Si patjetër që do zëvendësohen siç janë zëvendësuar gjithmonë. A është ngarkesë për studentët? Siç është për studentët, është edhe për ne. Por ndërkohë po protestohet për ju. Okej, okay, ashtu e kemi pranuar dhe ne ngarkesën kur kanë protestuar ata. Tani ne duhet jemi në simbioz, studentët dhe pedagogët, nëse do po kërkojmë një arsim cilësor, se nuk është puna vetëm për problemi vetëm tek rroga, tek ngritja e pagës. E gjithë kjo është për një arsim sa më cilësor për studentët, kështu që ne duhet të jemi në simbioz të dy palët. Edhe ata duhet na mbështesin ne. Ju falenderoj. Ju falenderit juve. Vetëm të lutem.